Le të trajtojmë tani ekuilibrat jonik. Ekuilibrat jonik vendosen në tretësirat ujore të elektrolitëve. Kështu, ato mund të vendosen gjatë shpërbashkimit në jone të acideve apo bazave të dopta, apo gjatë procesit të tretshmërisë së një substance të ngurtë. Çfarë ndodh me një substancë të ngurtë kur hidhet në ujë? Substanca e ngurtë, duke marrë parasysh kriprat apo bazat, kanë ndërtim kristalor jonik, ku në nyjet e rrjetës kristalore vendosen në mënyrë të alternuar jonet pozitive dhe negative, që formojnë kripën ose që formojnë bazën. Kur një kristal hidhet në ujë, molekulat polare të ujit rrethojnë jonet që ndodhen në sipërfaqe të kristalit dhe konkretisht jonet pozitive i rrethojnë me anë të skajit pozitiv të tyre, duke kujtuar që molekulat e ujit janë molekula polare, sillen si dipole elektrike, ku ngarkesa pozitive dhe negative brenda molekulës formojnë një dipol që ndodhen në një largësi të caktuar, ndërsa jonet pozitive rrethohen nga molekula uji me të rrethuar nga skaji negativ i këtyre molekulave. Lindin forcat jon dipol, pra midis joneve të kristalit dhe molekulave polare të ujit. Si rezultat i forcës tërheqëse të molekulave polare të ujit, fillojnë që jonet të shkëputen nga kristali dhe të kalojnë në tretësirë. Jonet pozitive, po kështu edhe jonet negative. Çdo jon që del nga kristali në tretësirë rrethohet nga një numër i caktuar molekulash uji. Prandaj quhen edhe jone të hidratuara. Mirëpo, me largimin e joneve nga kristali, fillon që substanca e ngurtë të tretet. Mirëpo, kur përqëndrimi i joneve në tretësirë rritet, atëherë tretësira fillon të ngopet, dhe kur ngopet tretësira me jonet të hidratuara, fillojnë që jonet e hidratuara të rikthehen përsëri në kristal. Fillon të arrihet ekuilibri. Sa jone shkëputen nga kristali në tretësirë ujore, aq jone kalojnë nga tretësira në kristal. Atëherë këtë gjendje ekuilibri ne e shprehim me anë të barazimit, ku MA kam shënuar formulën e përgjithshme të një kripe, një substance e ngurtë, dhe në momentin kur arrihet tretësirë e ngopur, kemi vendosjen e gjendjes së ekuilibrit midis joneve që ndodhen në tretësirë dhe kristalit. Po me tretshmëritë të substancës, çdo të kuptojmë aftësinë që ka një substancë për të tretur në një sasi të caktuar tretësi. Kuptohet, sa më shumë, sa më e madhe të jetë tretshmëria e një substance, aq më shumë substancë tretet në një sasi të caktuar tretësi. Zakonisht, si tretës mund të shërbej molekula e ujit. Sa më pak substancë e tretur të tretet, aq më e vogël është tretshmëria e saj. Pra, substancat i ndajmë në grupe, substanca që treten mirë në ujë apo në një tretës tjetër, dhe substanca që janë pak të tretshme. Për substancat që janë pak të tretshme, gjendja e ekuilibrit arrihet shumë më shpejt. Në qoftë se për ekuilibrin, që në rastin ton kemi ekuilibër jonik, meqense kemi pjesëmarrës jonet, do të zbatonim ligjin e ekuilibrit kimik. Konstanta e ekuilibrit bazuar në përqëndrimet, e shënuar KC, do të shprehej me raportin e produktit ose prodhimit të përqëndrimit të joneve, meqense ato luajnë rolin e produkteve të reaksionit, përmbi përqëndrimin e substancës nistore që ne kemi të ngurtë. Është një ekuilibër heterogen. Ne kemi thënë që këto nuk përfshihen. Por pse?
Përqendrimi i substancave të ngurta konsiderohet një madhësi konstante. Kështu që duke e konsideruar madhësi konstante, ajo përfshihet në vlerën e konstante së ekuilibrit dhe shumëzimi i dy madhësive konstante i jep një madhësi të re konstante që e kemi shënuar me KPT, konstantja e produktit të tretshmërisë. Dhe shikojmë që konstantja e produktit të tretshmërisë është e barabartë me prodhimin e përqendrimit të joneve që vinë nga tretshmëria e një substance të ngurtë. Në qoftë se para joneve do kemi koeficient, atëherë përqendrimet e joneve do t'i ngrejmë në fuqi me koeficientët para tyre.